Përshëndetje. Përshëndetje. Valone. Ha dhe Valon, që shje? Nëm, pe albe bere të menza një ure dhe të minuta. Pa, pas ke bo? Bërë mëre, aj. Ba di halva, një ure. Edhe hina ka dhe sa koha. Ju ka ro, bingo. Valon, që a kështë bote si personi vetëm i zhuar në këtë botë për 24 orë? Shkrëm, shkrëm e këm e mojë telefonin e Albinit, vetë me shkrimë e duhet, sa vetë ajo të të bira që shkrimë. Vetë që ato e këta po shkrëm një, dhe mujë e mja morë, vetë që ato i bira, të ashtë taj bira me emën, mashën së qa bashkë. Falim derit, valen shumë. Falim derit shumë.